Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Me këta tre përbërës që i gjeni në shtëpinë tuaj, i thoni lam të mirë një prej problemeve që prek më së shumti moshën 50 vjeçë sipër. Diabeti është një sëmundja shumë e zakonshme që prek tashmë një masë të madhe të njerëzve. A i ndodhë për shkak të prodhimit të ulët të insulinës dhe funksionit jo të duhur të saj në prodhim të trupit. Sasia e tepër të sheqerit, faktori gjenetik dhe jeta sedentare janë disa nga faktorët kryesorë dhe ndikues ndaj sëmundjeve të rënda. Diabeti ndahet në atë të tipit 1, ku pankreasi nuk prodhon insulinë mjaftueshëm, dhe atë të tipit 2, ku trupi nuk prodhon insulinë dhe nuk reagon ndaj saj. Por cilat janë shenjat kryesore që përfshin diabeti? Ato janë lodhja, humbje të pashpjegueshme të peshës, probleme me shikimin, etje, uri, urinim të shpeshtë të tjera. Diabeti mund të mbahet gjithmonë në kontroll në mënyrë që të shmangin shqetësimet të tjera që mund të shkaktojnë në shëndet. Sheqeri i tepër dhe i papërpunuar në trupin tuaj për shkak të rezistencës e insulinës mund të ngushtojë dhe të ngurtësojë arteriet, duke shkaktuar probleme me zemrën dhe sistemin kardiovaskular. Ai gjithashtu mund të shkaktojë sëmundje të mëlçisë, pasi mëlçia detyrohet të bëjë punën shtesë në mënyrë që të përpunojë sheqerin. Ka trajtime të caktuara për diabetin dhe shumica e njerëzve përdorin ato që zakonisht janë të rekomanduara nga mjekët. Ka ilaçe në varësi të llojit të diabetit që keni, por të gjitha ato mund të ofrojnë një zgjidhje të përkohshme që nuk mund të zgjasë gjatë. Por ju mund të provoni alternativa natyrale, sepse ato janë më efektive dhe më të lira, dhe mbi të gjitha nuk kanë efekte anësore nëse përdoren në mënyrën e duhur. Është një recetë me tre përbërës që ju ndihmon të shpëtoni nga diabeti, duke lehtësuar atë, në krahasim me efektet anësore të ilaçeve. Përbërësit për këtë recetë janë: 2 shkopin kanell, 1 lugë gjethe me karafil, 5 litra me ujë mineral. Por si ta përgatisni këtë recetë? Hidheni ujë në një enë të madhe dhe më pas shtoni edhe përbërësit e tjerë. Bulojeni enën me kapak dhe vendosi në frigorifer për rreth 5 ditë. Pas kësaj, pija është gati për të përdorur. Duhet të konsumoni 100 ml çdo mëngjes me stomakun bosh. Pas përfundimit të përzierjes, duhet të bëni 15 ditë pushim. Duhet të dini se kjo recetë ka për qëllim të lehtësojë simptomat e diabetit tuaj, pasi siç të gjithë e dim, diabeti nuk mund të kurohet asnjëherë, por thjesht mund të çohet në nivele minimale të tij, ku jeta nuk mund të jetë e komplikuar si pasojë e kësaj sëmundje. Kur dikush vuan nga diabeti, organizmi i tij ose nuk prodhon mjaftueshëm insulin, ose nuk mund ta përdorë atë si duhet. Ky problem shkakton akumulimin e tepër të glukozës në gjakë. Kjo gjë pasohet me një sër simptoma siç janë: drobitja fizike ose sëmundje të zemrës. Sipas të dhënave, nga mënyrat për të mbajtur në kontroll nivelin e sheqerit në gjak është ushqyerja e shëndetshme. Ushqimet dhe pijet të cilat trupi i përthith ngadalë janë më të mira, sepse ato nuk shkaktojnë luhatit të forta të sheqerit në gjak. Në këtë video do të mësoni më shumë për ushqimet që rekomandojnë në uljen e nivelit të sheqerit në gjak. Drithrat e plota ose buka e elbit. Ndërsa shumica e bukove duhen shmangur, buka prej elbi, jo prej drithit të plot i bluar në gur, ka nivele të ulta të glicemisë. Ato janë të pasur me fibër e cila nga dalëson tretjen dhe stabilizon nivelin e sheqerit në gjak. Boronica, rrushi dhe molla. Shumica e frutave ka nivel të ulët të glicemisë, sepse ato përmbajnë shumë ujë dhe fibër. Por niveli glicemisë mund të ndryshoj në varësi të pjekjes së frutave. Lëngjet e frutave për shembull kanë nivel të lartë të glicemisë, sepse shtrydhja largon fibrat dhe mban larg sheqerin. Studimet e fundit kanë konfirmuar se njerëzit që konsumojnë me shumicë boronica, rrush dhe mollë kanë më pak mundësi të preken nga diabeti tipi 2. Patatet e zakonshme kanë nivel të lartë të glicemisë, ndërsa patatet e ëmbla kanë nivele të ulta dhe janë tepër të pasura me ushqyes. Kosi është i vetmi produkt bulmeti që ulë rrezikun e shfaqjes së diabetit. Kosi bërë në shtëpi ka nivel të ulët të glicemisë dhe mbi të gjitha është shumë i shëndetshëm. Sipas të dhënave, tërshëra ka nivel të ulët të glicemisë dhe ka pak gjasa të shkaktojë luhatje të nivelit të sheqerit në gjak.
Tërshëra përmban edhe B-glukan. Kjo substancë përmirëson ndjeshmërinë ndaj insulinës, ndihmon në mbajtjen nën kontroll të glicemisë dhe ul yndyrën të gjatë. Megjithatë, diabetikët duhet të mos e teprojnë me tërshërën sepse ajo përmban edhe karbohidrate. Arrorët janë të pasur me fibër dhe kanë nivele të ulët të glicemisë prej 9.55. Ato janë gjithashtu të pasur me proteinë dhe bazë bimore. Acidat yndyrore monotpangopura, antioksidantët dhe vitaminat dhe mineralet si magnezi dhe kaliumi janë shumë të pranishme të arrorët. Arrorët duhet të konsumohen pa e tepruar në varietetin e papërpunuar të tyre. Hudhra ndikon në uljen e nivelit të sheqerit në gjak dhe përmirëson ndjeshmërinë ndaj insulinës dhe sekretimin e saj. Hudhra rekomandohet të ahet e freskët, sepse ushqyesit e saj janë të domosdoshëm. Peshqit nuk kanë nivele glicemie dhe ata janë të shëndetshëm për diabetikët. Merluci rritet në ujrat e ftohta dhe veçanërisht është i rekomanduar për diabetikët për personat e rrezikuar prej tij. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Hipoglicemia është termi mjekësor që përdoret për të përshkruar nivelet e ulta të sheqerit në gjak. Sheqeri në gjak është i domosdoshëm për organizmin për të ruajtur energji dhe që organizmi të funksionojë normalisht. Kur nivelet e sheqerit janë më të larta se normalja, për shembull 126 mg për deciliter, konsiderohet diabeti sheqerit dhe kur nivelet janë më pak se 70 mg për deciliter, ndodhe kundërta e diabetit si hipoglicemia, rënja e sheqerit. Pra, siç po kuptohet, nivelet e ulta të sheqerit janë të kundërta të diabetit, por nga rreziqet që përmbajnë ky fenomen, kërkon informacione dhe kujdes, po ajca diabeti dhe sëmundjet të tjera metabolike. Kjo gjendje mund të ndodhë te të sëmurët që janë me diabet, por mund të ndodhë te personat që nuk janë të sëmurë me diabet, të cilët janë të shëndetshëm. Shumica e të sëmurëve me diabet thuaj se ka në një ose disa episode të rënjes së sheqerit gjatë jetës së tyre, por mund të ndodhë që përpara se të shfaqet diabeti, të shfaqen edhe ulje të vlerave të sheqerit në gjak. Kjo gjendje ndodh më tepër te personat me diabet të tipit 2 që janë obez ose me mbi peshë. Rënja e sheqerit ka gjithashtu një shkak, ndaj themi se tek të sëmurët me diabet, rënja e sheqerit ndodh zakonisht kur ata marrin më shumë se ç'duhet insulinë si mjekim, kur marrin më shumë se duhet barna për uljen e sheqerit, kur vonojnë ose harojnë në marrjen e një vakti ushqimor, kur bëjnë aktivitet të fort fizik, kur marrin ushqime që përmbajnë të paktën karbohidrate, kur pinë shumë alkool ose sasi të pakta të tij që shoqërohen me ushqime. Rënja e sheqerit zakonisht vjen në mënyrë graduale edhe kalon nga gjendja e lehtë në gjendje më të rëndë. Shenjat që hasen më shpesh te njerëzit që bëjnë rënje të lehtë të sheqerit janë ndjesie e uris, dridhje ose shkundje e trupit, djersitje e shtuar, fryrje e zbek, pulsi shpejt, ankth dhe irritim, erisim në pamje. Ndërsa shenjat klinike që ndodhin më shpesht të sëmurët me diabet të rënë janë vështirësi në përqendrim, sjellje të çuditshme, mjegullim ose konfuzion. Duke pasur parasysh këto shenja klinike, shumica e të sëmurëve me diabet mund të ndjeni nga shenjat e mësipërme. Duhet të tentojnë që të marrin sasi të caktuar të sheqerit në mënyrë të menjëhershme ose të kërkojnë ndihmë mjekësore. Mjekimi më i shpejtë që mund të kryhet janë marrja e ushqimeve me përmbajtje të lartë sheqerit që thithen më shpejt, të cilat mund të jenë një gotë me lëng frutash, tableta glukoze, një gotë me sheqer të përqendruar, 6-7 karamele të vogla që thithen shpejt e të tjera. Nëse rënja e sheqerit është më e rëndë dhe këta të sëmurë nuk mund të trajtojnë në vetveten, atëherë stafi mjekësor mund të bëjë të pamundur në dhënien e glukozës në formën e xhelit, formën e injeksionit ose të sorumit. Në raste shumë të rënda kur i sëmuri është i pavetdijshëm, personat e autorizuar kryesisht, stafi mjekësor mund të injektojë edhe ampula të glukagonit. Në raste të rënda kërkohet suport mjekësor profesional. E rëndësishme është që në të tjera raste, nëse i sëmuri nuk është i aftë të gëlltitet, atij nuk i jepet asgjë nga goja dhe në kushtet të humbjes së vetdijes, duhet të vendoset në pozicionin e shtrirë me kokën e kthyer lehta si nga pas, në mënyrë që gjuha të mos bllokojë rrugët. Te diabetikët që përdorin aparatin e matjes së sheqerit, ideale është që në kushtet të tilla të bëjnë matje jo vetëm në momentin e rënjes, por edhe në vazhdimsi, në mënyrë që të mbajnë nën kontroll shëndetin e tyre.
duke pasur në kontrol shëndetin edhe trajtimin diabetit, do tjetë më i lehtë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tuaj.